Mirëmëngjes edhe një. Mirëmëngjes. Jemi rikthyer. Është e njëjtë, ne kemi dalë në punë, po nuk e di ma do dalim në fundjavë. Vazhdojmë të flasim për këtë fenomenin a është normale që ti të mos duash të dalësh në fundjavë më njëherë. Po nuk dua më. S'do, si të duash. Dhe teksa themi nuk dua, në fundjavë i vjen një mesazh të ftuarit ton. Përshëndetje Guliem Kotori, a ka ndonjë tavolinë për ne? Mirëmëngjes Guliem. Mirëmëngjes, mirë se ka ardhur. Të lutem pak më afër mikrofonit që të dëgjohesh. Po? Tani po. Mirëmëngjesi. Për ne që punojmë natën, ky zimi në këtë orë është tmerr. Faleminderit për sakrificën. Nuk është zim, është pagjumësi e Ta nder. paçën borxhi. Ja u di për nder, çkese. Ta dim ne ty për nder. Po jo, po ti do e mbash atë tavolinën, mos bëj kështu. Do vi Dita, do vi nata, në fakt se edhe ne që zgjedhim të qëndrojmë në shtëpi do vim edhe do t'i bashkohemi kësaj pagjumësisë të jetës të natës që bën edhe ti. Por që për momenti po flasim për këtë temën e ditës sotme që është ti si mendon, është normale tani që njerëzit të zgjedhin që të kalojnë fundjavën e tyre në shtëpi dhe të mos duan të dalin në përbare, lokale, klube natë Ka ndryshuar pak kjo kultura e daljes para pandemisë dhe pas pandemisë. Po pandemia ka ndikuar shumë në jetën e natës, ka ndryshuar goxha. Po, ka njerëz që nuk duan të dalin, ose ka njerëz që e kanë bërë një cikël, do të kanë kryer një cikël që i kanë bërë të gjitha ajo. Fjala e famshme që kam dalur në kohën time i kanë bërë të gjitha. Dhe pastaj preferojnë që dalja të jetë një lloj forme tjetër. Nuk është e thënë të shkosh në klub apo të shkosh në bar apo në restorant, mund dalësh edhe të marrësh shokët, të shkosh në për xhiro kliçeni, të rish aty. Gjëra më të thjeshta. Mund të shkosh në kinema, në teatr, domethënë daljet janë sipas preferencave, por si njerëz si puna ime është pastaj profesion. Pra në këtë vështrimin të ndjes nata, njerëzit nuk është se po dalin më pak, thjesht po dalin ndryshe nga çfarë jemi mësuar ne të shohim përpara gjatë gjithë kohës në jetën e natës. Ka ndryshuar shumë mënyra e të dalurit, siç për shembull vitet e fundit jo vetëm në Shqipëri, por globalisht, klabingu ka rënë. Ka klabingu dhe janë shtuar numrat në festa, në për të partit e mëdhaja, në për të partit e mëdhaja outdoor apo në për kapanonet mëdhaja. Klabingu ka rënë, domethënë, më përpara njerëzit dinin të premte të shtunë dhe shkonin në një klub apo shkonin në një lounge apo diku, kurse sot janë më të predispozuar që të dalin më rrallë, por të shijojnë të lloj eksperience që është dhe më e gjatë normalisht, normalisht partit të tilla zgjasin edhe deri në orët e para të mëngjesit, ndërkohë klabingu 4 maksimum. Pra kjo tipologjia e festivaleve, pak a shumë. Festivalet kanë marrë. Po si ka ndryshuar te pjesa e grup moshave? Kush e frekuenton më shumë sot jetën e natës? Po bëj një krahasim me kur isha unë më i ri me brezin sot. Brezi sot del, po jo në atë lloj forme. Domethënë ka ndryshuar edhe në këto breza mënyra e të dalurit. Por unë mendoj që në kohët e fundit është bërë pak më tepër jo e kënaqshme, si më thënë. Duket sikur njerëzit, sidomos më të rinj, më të vegjël, dalin thjesht për të dalë. Nuk kupton? Jo për ta shijuar, jo për të qenë aty domethënë, jo për të dëgjuar muzikën, për të shijuar ambientin, lighting, njerëzit për të flirtuar, për të pirë. Nuk po dalin më për të lloj gjëje. Prandaj edhe ka humbur, si më thën, kënaqësia e të dalurit natës. Ti e sheh këtë edhe te fakti që për shembull nuk kërcejnë ose janë me telefona gjithkohës në dorë duke bërë foto, këto janë ato shenjat? Kjo është një nga shenjat që ai është aty thjesht se duhet të jetë, dhe jo sepse ai ka zgjedhur të jetë. Domethënë, pjesa më e madhe e njerëzve, sidomos për këto festat që i shohim që ke më tepër telefona se sa koka njerëzish. Po. Ti e sheh atë që ai e bën, ndërkohë ajo kënga, ajo mjeti në ato momente është në kulmin, pikën kulmore të gjithë elementeve, drita, muzika, edhe ai nuk e shijon, nuk e merr atë sepse ka nëpërmjet një filtri ekrani. Ne po i referoheshim në pjesën e parë kur po diskutonim me njëri tjetrin edhe disa studimeve dhe një prej tyre në fakt thotë që rreth 69% e njerëzve në mos gaboj kanë këtë fear of missing out dhe është pikërisht kjo që po thua ti. Pra vetëm nga meraku të mos humbasin diçka, nga frika për të mos qenë të përfshirë apo mos të qenë aktiv si të gjithë të tjerët, bëjnë këto të dalësh, thua ti, ku argëtimi nuk është më pastaj thelbi i të dalës, por është ajo fotoja, ai story,
ajo e thona që isha edhe unë aty. Po realisht, William, sa ka ndikuar rrjetet sociale, streaming në përgjithësi që njerëzit, edhe brezi jon përgjithësisht zgjedh që të rri në shtëpi dhe të bëj scrolling sesa realisht të dalë dhe ta shijoj në të gjitha dimensionet e veta një të dalë të bukur fundjavë. Sa ka ndikuar këto rrjetet sociale sot? Rrjetet sociale mund të kenë ndikuar pozitivisht dhe negativisht. Sepse unë do të dal për të bërë atë video, për të qenë tek ajo festa dhe ana tjetër që nuk kam çfarë bëj por i në scrolling. Një fenomen i çuditshëm ka ndodhur dhe po ndodh kohët e fundit është që bën shumë mainstream të jesh performues apo DJ. Sot janë bërë DJ të gjithë, vetëm sepse sot fama e një DJ të shumë e madhe dhe pagesat shkojnë në shifra maramëndse. Pse? Thjesht nga një video TikToku që u bë virale dhe ka humbur pjesa e të qenë profesionist. Do të thonë ato nuk, do të thonë pjesa më e madhe e DJ-ve të Instagramit po i quaj, nuk janë profesionist, nuk e bëjnë live atë gjën, nuk mikson ai. Po, kanë pjesa dhe nuk ka emocion. E di çfarë kuptoj unë nga kjo? Emocioni që në fillim që ai është aty sepse ti po i nxjat blicin në sy. Guliam, kjo tregon që ka mundësi zgjedhje, pra ka aktivitete në Tiranë ku mund shkosh, po nuk ka cilësi. Edhe ndonjëherë, nëse për shembull e vendos me veten tënde. Nuk jam dakord me ty në një cilësi. Unë kështu e mendoj. Pra, vendos të dalësh 3 fundjava rresht. Do dal 3 të shtuna njëra pas tjetrës. Do frekuentoj 3 bare të ndryshme në Tiranë ose 3 klabe ose 3 pube, çfarë të duash ti. Dhe gjen të njëjtën muzikë që luhet. Dhe kjo nuk të jep kënaqësi. Pra, duket sikur nuk ka asgjë ndryshe, gjërat nuk lëvizin, dhe ti fillon distancohesh dhe thua di çfarë, më mirë po i ftoj shoqet e shtëpia ime, ose më mirë po bëj një udhtim, ose po bëj një aktivitet tjetër se nuk më mbush më, nuk më jep emocion, nuk kam adrenalinë. Patjetër që këto elemente të tjerë janë një kënaqësi më vete të dalurit jashtë. Unë mendoj që Tirana sot gumzhin. Domethënë Tirana sot përjet natë. Po them, po, ka aktivitete, po, ke ku ka shkon. aktivitete, ka dhe shumëllojshmëri aktivitetesh. Po marrim shembull bloku që është zemra dhe ku njerëzit frekuentojnë. Pa përmendur emra lokalesh. Pa merak. Aty ti ke në një rrugicë të vetme, ti ke shumëllojshmëri zgjedhjesh. Pse? Ke një lokal lounge apo ku dëgjon që bën rock, ke një tjetër që bën elektronik, ke një tjetër që bën komercial, ke një tjetër që bën hip hop apo ku dëgjon. Pra ka alternativë. Ke një tjetër me muzikë akustike, ke çdo opsion. Pastaj ka të bëj njerëzit që janë brenda qytetit që ty nuk të bëjnë të dalësh më sepse edhe në këto vende nuk kërcen njëri, nuk lëviz njëri dhe të duket çuditshëm me vetë çapo. Por shumëllojshmëri zgjedhje ke. Dhe Shqipëria, Tirana të paktën, vitet e fundit, po ka hyrë në ardhen e festave më të bukura. Ne tani në maj në Shqipëri ty do të vinë emra që nuk janë parë në Ballkan. Po pikërisht kur kanë ardhur këto ka patur njerëz. Janë organizuar dhe janë mbledhur, ndërsa më herët ti pohove që jo, në jetën e natës është ulur fluksi edhe numri i njerëzve, pavarësisht se kanë argëtimi. Në festa. Do të shulën në për klabe, në këto festa që po flasin, do të thonë për organizime të mëdha si festivalet, është rritur. Ti sot, domethënë, po marrim rastin tani në 14 mars, ti ke aktive 3 stage me super emra. Domethënë, nëse janë, i bie që ka njerëz që shkojnë. Ose ndoshta njerëzit sot duan të kapin atë trendin e momentit. Unë jam më interesuar të shkoj të ndjek Mahmut Orhan kur vjen në Shqipëri, Hugel, e ku diun, DJ me fama. Po duhet ta duash Mahmut Orhanin që të shkosh ta shikosh. Thjesht sepse ai vjen. Kam përshtypjen që edhe pjesë e mirë Mahmut Orhanin vet nuk e kanë idenë se kush është, thjesht. Edhe pra këtë po them që është bërë shumë i zakonshëm nëpër rrjetet sociale sepse është në fakt një nga DJ-t më aktiv sot në botë, edhe më interesant në të njëjtën kohë. Prej disa videove, ai Hugel e të tjerë. Po Guliam duke qenë se duket sikur ofertë ka, pra aktivitete mundsi ka, po procedon pak te klientela. Dhe me që klientela e orienton tregun, a është bërë kjo dhe një formë presioni për bizneset që të kenë këto vendet sa më të instagramueshme. Pra të ndryshojnë konceptin e tyre, shërbimin e tyre, pamjen vizuale për të tërhequr njerëz që të bëjnë edhe këto fotot, se fundja për ato po dalin për ato fotot. Është një nga mjetet e të bërit biznes. Domethënë, fotoja apo të ftosh njerëzit e famshëm që të bëjnë foto të kej këndi që ti ke specifik që njerëzit e dallojnë kur nxjerr ti atë foton që ka atë shkrimin mrapa apo
Crown apo po dëgjon se çfarë. Kjo të imbushja me influencer po thua. Po. Kjo është marketingu më i mirë që po bëhet sot, prandaj po shkruajnë njerëz që të marrësh 5.000 euro. Eksakt. Në marketingun social, ato biznese që e kanë më të fortë e kanë dhe klientelën kanë më tepër punë. S'ka rëndësi nëse nuk ka produkt apo nuk ka shërbim. Kjo i tregon që njerëzit ecin sipas E me këtë ecurit të njerëzve si mendon, a do vazhdojnë të mbijetojnë klubet apo edhe pak vite edhe do të kthehet në një tjetër formë komplet argëtimi i jetës së natës? Unë mendoj që klubet nuk do vdesin kurrë, domethënë kanë kurbën e vet, ulje ngritje, por nuk do vdesin. Ne të një nga klubet që unë menaxhoj, ne kemi një super emër që nuk para shkon në për klube në për vende të tjera. Dhe ne në Shqipëri po e marrim një klub, ai zakonisht shkon vetëm në për festa. Pra tani po luhet me ekskluzivitetin. Që klubi po shkon në këtë formë. Qofse festat janë se shkon një DJ me emër, atëherë klubi një herë në ca kohë e bën aktivitetet premium, le të them. Bën këtë të kurje marketingu në biznes sepse është me humbje, po thjesht për të krijuar memorie tek njerëzit që ne kemi marrë. Ti personalisht çfarë zgjedh nëse do të dalësh një mbrëmje? Ai zgjedh shtëpinë se më që ka punë. Po këtë do të pyesja, si është ta bëjmë pjesë të temës, si është një fundjavë jote janë ndryshe çik nga aktiviteti jot i punës, sepse të detyrohesh të dalësh çdo fundjavë ose kur keni ju këto eventet edhe kështu me radhë, po ti çfarë do zgjidhje në fakt për të rir veten, qoftë edhe nga ana fizike sepse është e lodhshme. Un kam një ditë që nuk bëj as edhe një lloj gjëje. Domethënë nga që puna që bëj unë flas me 200 njerëz në ditë dhe kam një ditë që nuk do të flas fare me asnjë as me veten. Ishte thjesht. Ditën tjetër e zgjedh të shkoj diku tet mal. Të bësh një udhëtim të vogël. Të jetë natyrë patjetër. Ke nevojë për sigurisht për kontakt me natyrën. Natyra është e pandashme me mua, unë edhe kur nuk e kam mundësinë, do e gjej mundësinë për çfarë. Qartë. Guliem, vazhdon është akoma kjo teoria që nëse s'ke një tavolinë VIP apo një tavolinë të mirë në një klub, bar, restorant, çfarë do lloj tipologjie, praktikisht deri se s'ke qenë. Se dikur hidheshin edhe shumë lek madje për të kapur atë tavolinë e mirë, merreshin dhe shishe që nuk konsumoheshin kurrë, vetëm për të thënë që unë isha këtu. Vazhdon ende kjo moda e shisheve? Moda e fishë egzave? Ka evoluar në faza të tjera, është bërë edhe më. Hajde. Tani vin njerëz bashkë me fishek zjarre. Janë ato me kështu me tabela me gjëra, po. Me maskota, po. Normale, do mësoj, do marrim edhe ne. Duam portofolin. Po, sa kanë ndikuar për shembull çmimet në përgjithësi, jo vetëm të produkteve, por në përgjithësi edhe ajo tarifa që duhet paguash për të hyrë edhe kështu me radhë, sa kanë ndikuar tek vendimet e njerëzve për të mos dalë, sepse ai thotë s'kam se i harxoj aq lek. Kanë ndikuar goxha sepse vitet e fundit janë rritur goxha çmimet për bare apo restorante dhe klube janë rritur goxha. Edhe njerëzit, me thënë, janë të kurrë pak nga ky çmim ose nuk konsumojnë aq sa mund të konsumonin më përpara të tjera, po. Mos ndoshta janë do pite 4, do pi 2. Tipologjia që dalin rrallë, por ama atëherë që dalin e çojnë deri në limit. Ato nuk kategorizohen për ne klient potencial është ai që do vi të paktën 3 herë në javë brenda biznesit tënd. Okay. 3 herë në javë, domethënë ne nuk konsiderohemi fare. Rrim në shtëpi. Ne s'na. Kush e frekuenton më shumë jetën e natës ndjes? Vajzat apo djem? Si është sot? Kok më kok. Kok më kok. Kok më kok. Nuk është se gocat nuk dalin. Janë vetëm që ka një problem që shpeshherë, do të një nga lokale që unë menaxhoj ka më tepër femra se sa meshkuj. Problemi është që në për lokale është e vështirë të ulen 4 çuna, 4 goca janë pritur ku do. More, si ka mundësi? Vazhdon domethënë kjo ideja që sa më shumë goca të ketë aq më shumë tërheq klientë. Gjëja më shqiptare e mundshme në të gjithë botën të shkosh nuk thot njëri jeni 4 çuna. Është gabim thotë. Po është shumë gabim patjetër. Po çfarë grup moshe janë pak a shumë? Po duhet bër, se ndryshe falimentove. Cila grup mosh Guliem frekuenton më shumë jetën e natës?
20-25 është. Aha. Jo ne Mikael, mos e vrit. Okej. Janë shumë të europianizuar. Po, për shembull, si ndikojnë këta të rinj për shembull që vinë edhe nga këto trendet e huaja që shikonin për Instagram, a bëjnë kështu, nuk e di, atje Çfarë më këto videot e TikTokut? Duket Franci që nuk del. Edhe nga pyetjet që Po ku ta di un trendet që kanë që i shikojnë nga jashtë shtetit dhe duan t'i bëjnë edhe ata që vendosin atë telefonin aty te tavolina, bëjnë ca kërcime të çuditshme. Ose thjesht ndjekin emrat big, pra unë shkoj në një klub se e di që është Gjensila, e di që është Dafina. Bravo, këto gjërat. Edhe mund të jetë kjo që më tërheq edhe më bën të dal ndo në Shqipëri? Po patjetër, këngëtarët shqiptarë, nga kosovarët shqiptarët janë çdo javë në për klubet e Tiranës. Çdo javë dhe klubet janë plot. Tipologjia e këtyre klubeve me muzikë komerciale që quajmë ne, është biznesi më i lulëzon më tepër. Tani ne flasim vetëm për Tiranën, po Shqipëria është më e madhe se sa kaq. Edhe ka dhe qytete të tjera. A ka njerëz që vinë nga rrethet për të shijuar jetën e natës në Tiranë? Durrësi vjen shumë. Durrësi vjen shumë. Elbasani shumë pak. Elbasani shumë pak. Qytete të tjera shumë rrallë. Shumë rrallë se i bie do ri një natë, do ri tek shoku në Astir, do ri atje, do ri ndiku. Edhe gjithë ka një shok në Astir. E kanë vërtetë. Është çuditshme po është vërtet. Lirë atje more. Lirë, ku ti thua lirë më? Lirë ka qenë kur kam qenë unë Astir para. Astiri nuk është më lirë. Mirë. Ja rritur çmimin. Çfarë është qytet më vete tani? Pas kuçanit. Jonxhet janë shumë të frekuentuar në Astir, thua që duash. Është më mirë se bloku. Kohët e fundit, nëse më përpara në Tiranë, paktën ka qenë bloku që ishte hapur ajo rrezet. Janë bërë shumë pika. Domethënë lagjet e mëdha kanë krijuar pikat e tyre. Komuna e Komuna Astiri me këto dhe ka këto fix, ka këto përkufizimet e veta. Domethënë njerëzit dalin dhe më tepër sepse edhe poshtë pallatit tyre ka një lokal lushat mirë. Po, se është edhe më komode. Guliem, ti the që dalin 20-25 vjeçarët, po ç'a bëhet me këta që kanë fëmijë dhe janë moshë pak më e madhe? Nuk duan ta shijojnë jetën këta? Dalin, mos ja wash ai hallin. Përshtypën ta kërcejnë më shumë. Biles, ato janë klientët më të mirë të mundshëm sepse ato një herë që ai do dali që e ka lënë fëmijën tek me zi e ka prisur. Do dali do pi 2. Porosi 2 gota, jo 1. Do ja luaj fen. Po a kam spontanitet në të dalë apo është klientelën që e kanë planifikuar çdo gjë në detaj? Shumë pak. Pjesa më e madhe njerëzve planifikojnë të dalurën. Dalin do shkojmë këtu. Ju do bëjmë këtë. Është kështu standard. Janë të ndarë njerëzit klientela e kësaj zone këtu, që shkon te kjo, klientela e kësaj zone këtu shkon këtu. Gulem, po pastaj gjithë me një vend plase. Qartë. Tani të flasim çik për këtë pjesën e rezervimeve. Si është tani se dikur më përpara ka qenë për shembull që ti se Franci shkon në tavolinë. E kishe të sigurt. Asnjëherë nuk gjej tavolinë. Se ne shoqër zoti ta kemi numrin edhe sa joj. Ti e kishe të sigurt që do shkoje, nuk të duhej që të merrje në telefon askënd, sepse një cep do ta sajoje gjithsesi. Po jo vetëm cepi. Thjesht thotë që është e rezervuar. Po shikon të studion një herë. Në formë të tonë që si e për këtu. Është taktik marketingu. Qartë, edhe kjo. Por ama ka gjithmonë më tepër njerëz që zgjedhin ta bëjnë formalisht gjën, që të marrin telefon, rezervojnë edhe e kanë të sigurt që do vinë kurdo që të vendet më ekskluzive apo pak më fancy që i themi ne apo pak më kështu, e kanë të domosdoshme. Domethënë ti duhet të rezervosh pa të shkosh. Ke një recepcion, ke një host, ke një person aty që të pret deri thotë ke rezervuar, s'ke rezervuar. Tek vendet më pak më të rafinuara, po them. Ka nisë në një formë shumë të strukturuar, sepse ajo krijon një database vetëm të lokalit, ka një sër elementesh të tjerë. Kurse pjesa më e madhe pastaj jo, është nëse të thotë që është e rezervuar apo jo, po se nuk kam sepse ashtu, ai thjesht nuk ka dëshirë të uli. Po, ndoshta nevojitet edhe një lloj
Kjo ishte goditje Është e rëndose vërtetë, thjesht Do e kalosh. shko në orar të përshtatshëm Francë. Pra nëse ti e ke vënë reshën në një X vend, fillon piku në orën 8, ti shkon 7:30 të vendin tënd aty. Patjetër Guliam, tani. mendon do që shkoj. duhet një lloj ridimensionimi sa i takon dhe jetës së natës, se ke shumë shqiptarë sot që e kanë mundësinë edhe thjesht marrin makinën në fundjavë, edhe të shkojnë diku jashtë Shqipërisë për të ndjekur këto buzuqet ose kabaret, çka nuk ofrohet tek ne. Pra duhet ketë edhe më shumë ngjyre dhe më shumë mundësi zgjedhje se sa thjesht klabe, se ndoshta janë këngëtarë që ti dëgjon gjithë javës në makinë kur je duke shkuar në punë, në radio, çfarë transmetohet, pra muzika është e aksesueshme kudo. Dhe ndoshta nuk të mungon ajo, po të mungon një shfaqje, një natyrë tjetër e shijimit jetës natës. Ka disa skena që i mungojnë, realisht. Problemi është i një biznesi klabi, që në qoftë se ti do bësh një buzuk, sa do jetosh dhe a do jetosh të treg, sa klient kanë që duan të vinë çdo fundjavë në një buzuk. Shqiptarët u çan duke hedhur karafila. Në shqiptar. Duke Po fjorë flasim pjata. për buzukun se ka, po dhe në Shqipëri në Tiranë ka Po. buzuk. Super buzuk. Mirë. Po në fakt ka edhe lokale ose kështu aktivitete që promovojnë edhe kulturën tonore, që ka veçanërisht ekskluzivisht muzikë shqiptare Muzikë shumë shqiptare, mirë, muzikë edhe shqiptare. treva të ndryshme. Muzikë shqiptare dhe të vjetër dhe të re. Ne pra, kjo është Okej, gati pa shumë e ajo mirë. është një gjë apo edhe qoftë kjo e buzukut që mund ta bësh një herë në muaj, se nuk mund unë për vete nuk e konceptoj dot nëse do dilja çdo fundjavë të shkoja vetëm tek E kam Ky kjo opsion. që e Fjala marrin është iniciativën dhe ndoshta është më e kushtueshme që të marrësh rrugën Marrësh aq larg rrugën, për ta patjetër shijuar që si është më e eksperiencë. kushtueshme. Prandaj them që ndoshta na mungon. Prandaj ne zgjedhim Ja, kitarën, ande- të rrim në shtëpi dhe të ande këndojmë për shion shefin tamam. ton, kaq e thjeshtë është. Ande e shion tamam buzukun. Pse? Ka origjinë. Ne pra, andej Është është vendi, vendi. pra. Është vendi, E ndjenti është që aty këtu e ka ndjen, lindur. ai Funksionon si të bie njësoj. sajt me 3 tela, ai nuk i bie ai që Ai që edhe 5 të ketë prapë zoti E bie. qartë. prapë i soi ti bie. William, shumë faleminderit që ishe sot i ftuar tek Faleminderit, Zgjohu ja u Podeshe. pasha borxh. ishte Në kënaqësi. shkosh të fleshtën. Tani mund të Po prish. tani do shkoj do fles. Ditë mbar sot gjithsesi. Faleminderit, ishte Faleminderit, faleminderit. Ne vazhdojmë, ë? Do të gjejmë një këngë? Kemi mbaruar ne. Ende, ende. Se ju mendoni se tani do shkojmë direkt për klub ne? Jo, jo. Po kemi- sot fillon. Sot, Sot fillon ejte, vërtet po. argëtimi. Po fillon. ne kemi për punë, kështu që sot nuk e fillojmë dot, po të premte kismet. Okej, dëgjoj muzikë dhe rikthehemi me të tjera. Mëngjes të Mirëmëngjes. gjithëve.